Edhe jemi tek rruga që me vite të tona as edhe një herë nuk është rregullu, ndonëse edhe janë anku. Po, veç shikojeni rregullimin e rrugës, harka, harta, harta, atë kujtohet artë në kohë se na jena pak e kena mbri atë fazën kur s'ka pas rryma në Kosove, që na kepshin pantollat edhe na dyja e kemi mbri që atë kohë. Po. A e ki po pantollat kur na u qkyshin, e që na kepshin onat si rruga Vushtrri Prishtinë. Njejt. Edhe art diçka tjetër të dashur krejt jo që po na përcjell një veta Chat GPT nga kureshtja se krejt për çdo send i drejtohen Chat GPT se dhe unë e veta Chat GPT një bona rrugët në Kosova do ndreqen do njëherë përgjigja ishte kur heq a ki qysh e kap me kamer me tregu çka ka thonë kur heq? O Diona, prandaj neve çka na mbetet në këtë rast, është që pra. me i raportu këto probleme dhe ja vlojmë dorë pastaj institucioneve. Shpresojmë që se e kemi, besoj, kemi pasë një lidhje tjetër direkte ku ka pas ndikim këto raportimet tona. Na i përkujdesemi edhe me ja paraprit që.